Këtë verë, Safi promotori Bira Korça ka vizituar qytetet e Shqipërisë për të promovuar lojën promocionale Fito dhe e gëzohu me Bira Korça. Pushuesit shqiptar dhe të huaj, përveç se janë freskuar me shijen cilësore dhe tradicionale të Bira Korça, kanë fituar në qas të dhurata të lojës promocionale të Bira Korça. Mbi 30.000 dhurata janë fituar çdo ditë për gjatë muajve qershor-shtator. Duke gjetur fjalën fituese poshtë tapës së shishes ose kanaçes, janë bërë fitues të çmimeve. Fituesit janë nga qytete të ndryshme të Shqipërisë. Ata kanë mbërritur në ambientet e fabrikës së Bira Korça për të marrë në dorëzim dhuratat e fituara si Smart TV, laptop, iPad, weekend në Prestige Resort. Faleminderit Bira Korça, gëzuar. Faleminderit Bira Korça, gëzuar. Loja promocionale ka sjellë gëzim dhe harë në tavolinat mes miqsh dhe familjarësh për të dëshmuar edhe një herë se Bira Korça është më shumë se kur pranë konsumatorëve. Si bira më e mirë shqiptare, do të vazhdojë të sjellë promocione, evente dhe risi përgjatë gjithë vitit.